Floriana, ama duket sikur je distancuar shumë nga rrjetet sociale këto kohë, edhe akoma më shumë kur bëhet fjalë për të publikuar foto apo materiale që kanë bashkëshortin dhe jo vetëm, edhe tashmë fëmijët, domethënë familjen tënde. Si ke zgjedhje? Në fakt një miku im sapo ma tha kthi që je distancuar shumë nga rrjetet sociale. Unë rrjetet sociale gjithmonë i kam përdorur si një platformë për të promovuar punën time kryesisht dhe gjërat që un kam bër. Sigurisht që puna këtu në Zvicër, e kam thënë dhe në një intervistë tjetër, është disi më diskrete, këtu zviceranët janë diskret, nuk duan që bizneset e tyre dhe gjërat e tyre të merren vesh, dhe në fakt un punoj pikërisht me këto biznese. Dhe nuk mund t'i promovoj siç kam promovuar emisionet e mia ose udhëtimet e mia në Shqipëri ose kur jetoja në Shqipëri. Dhe ndaj jam tërhequr pak nga kjo pjesë. Kurse pjesën private më zhdukur e pa vend që ta promovoj, sigurisht her pas here më pëlqen që t'i tregoj fansave ose njerëzve që më ndjekin. Mm-hmm. Një shembull për ta, sepse ma kërkojnë se çfarë po bëj edhe gjithashtu. I ke hedhur 2-3 thërrime, le të themi. Po mundohem t'jem e limituar, sepse me fëmijët e kam diskutuar dhe me ty më shoqë dhe jemi dakord të dy që ne mund kemi kënaqësi që t'i nxjerrim, po ata nuk kanë një benefit nga kjo gjë. Mm-hmm. Kështu që përderisa ata nuk kanë përfitim, nuk ka arsye pse, domethënë.